Atëherë edhe unë do shkoj t'i përtas se më thotë nuk je askushi. Po mirë, nuk jam askushi, në rregull. S'ka gjë. Nuk jam askushi. Po. Po. Unë s'merrem më me ta, realisht. Ta kam thonë mos mu mos u merr. Po, se Edhe nuk um ki kuptu. E? Të kam thonë mos u merr, 100 herë të kam thonë mos u merr. Se qysh je tu fol mirë, ta gjun një kun, çdo diçka. Edhe të në dysh më kap me to. Mos u merr, basta. Jo, unë s'merrem më fare me të fare, as nuk do ta, nuk, për mua është zero konsiderat, sepse kjo gocë nuk është në gradë me fol, normalisht, edhe ajo ishte të më ofendu haptas, unë nuk e ofendova, as haptas, as, se kuptoj pse e mori për ofendim. E merr për ofendim ti, pse prekesh? Më përmeni mu, jo po mbase ti do me qenë kërcimtare. Më kërcej, i thash, që të keqe ka këtu? A kina i pudër që atë? Pudër? Po, që se ki. E di qa kam unë, no, briki, kam këto. Shikoj pak. Nuk është pudër, është si krem. E, po pse s'përdor këto të Lovren? Shumë të mirë ishin. A ka pudër që atë, a? Po pa tjetër. Ja ku e ke. Atëherë kjo është një fondotinta light. Qa ngjyre e ke ti? Ta të gjithë unë, prit. Pak a shumë. Sa bukur i vendos Jo, ti shumë brik. keq. Ka bukur. Kjo është ngjyra jote, besoj. Afër. Po, jo fondotinta. Fondotinta kërkova. No, unë, qipria. A, qipria. E hajde të fondotinta, briki. Jo pudër. Aha, pudër. E, moj vosh. Ja. Unë të rregullu me kam vllai madh. Pudër kështu do. Kështu pudre. Të rregullu me kam. Po, dashuri, faleminderit shumë. Po jo, se nuk personifikohem unë në këto lloj gjanash, po të mbaj ajo me kalu mu, si kur një person. E kupto? Që halli ke është, krejta ne kemi fal. Jo po mbylle gojen. Te, Ajo ishte gati tu, mos të vishe ti briken, ajo ishte tu, nuk e di. Po jo, mi, jo, se nuk të bën njeri gjë ashtu, s'kap njeri. Nuk kap njeri Ormela, po e di si ishte. Ti Tu thuj, qosh, a di pse, isha unë e ulur. O Armela, isha unë e ulur. I thash unë qetësohu, qetësohu. Po shikoj as çdo gjë. Qetësohu. Nuk të bundi sepse e di që nuk të bën dot njeri gjë, aq më pak tu. Po, qetësohu. Nga, më vesh një sekond. Te asaj unë është me i thonë. Po unë nuk i flas ma, moj Okej, unë ja bën me ta s'merrem. dhënë veç një këshill tamën që në ta kisha thonë ty. Po. Une të shakon si ti kisha thonë. Une, në qatë sen që ta thash, nuk ta thash për të keqe. Në qoftë se ti e... Po, Thuj, unë qatë sen që ta thash, nuk ta thash për të keqe. Në qoftë se Po. ti je ofendu, unë të kërkoj kërkoj falje. ndjesë, Po. normal. Thuj, unë thjesht absolutisht. Thuj, unë thjesht nuk e shoh si ofendim atë sen, qoftë se ti e ke pas si ofendim, Po. unë të kërkoj ndjesë, ama unë nuk e pata për me të ofendu. Thuj, me qenë se të kum pa që Absolutisht. ke vesh getet me rrjet, unë thash të shkoj. Po jo, Atje ku je ti, s'është problem. Okej, më fal. Sa harrova të fol. Jo, s'ka problem. Nuk harroj unë. Okej. Atëra, po normal. Hapja, Po. do dilni të tre. Okej. Do jeni.